Gresa, Valoni, Ana dhe Fatosi e filluan ditën si të gjithë ne. U zgjuan, përfunduan mëngjesin dhe vazhduan duke u përballë me situata të ndryshme. Gresa është thatzën, shkoi në punë dhe kuptoi që është pushuar. Valoni në shtëpi të shëndetit kërkoi ndihmë, por nuk u mor parasysh. Ana injorohet me të dashurën duke kërkuar punë. Fatosi duke tentuar të ndjekë ligjëratat, nuk gjen rrugë për të shkuar në klasë. Mos e lejo që të shkelen të drejtat tuaja. Raporto çdo padrejtësi përmes aplikacionit të telefonit Know Your Rights dhe faqes së internetit www.knowyourrights.org, duke ju drejtuar avokatit të popullit dhe merr përgjigje brenda 30 ditëve.